Një, dy, tre. Për shëndetja Klodi Shala, ose Klodiana Shala, si që më thënë shumicën, tani dhe jenë përgjigjet e mija të pyetjeve të bërë të after party të Luanës, që e kemi shumë gjanë, për ndë e kemi ardhër këto. Internet të nga daltë, vetë të mos me ngecë në trafikë. Më kollaj telefonatë, se përtojë me shkrytë. Më pëlqinë dhe bruna dhe bjonda, që di, po me që bjonda janë vetë, po lim brunë. Nga jeta kërkoj çdo gjë që mund të arrij vetë. Kaq. Unë gjithmonë kam bërë punën e ëndrave të mia, ajo që bëj me pasion, që di që ja arrij gjithmonë dhe punën e ëndrave ngel. S'kam se di çfarë është dashuria online me me të shkruajtur, po si e kështu ball për ball, ja, s'është për mua. Ligjin besimi, ja, kështu, një herë, qash, kur kalëm një kështu, kur kemi një trafik ligj, po, më mirë me thyrë zemër do jetësëm, sepse vetëm kam thyrë, të thyrë e unë. Dikur sa unën që të gjithë do përfundojnë në fshatë dhe besoj që gjithë nduket po preferojnë fshatin të në dhe jo qytetin me këtë trafike dhe zhuën të parë. Vajzat e viteve 90 besoj se gjithë duhet jenë me këtë mesazhtimin që kanë qenë të gjitha me naturale, me vetullat e veta, të bukur, ajo vetulla ushtarake, burrash me i fjallë, ka pas fina dhe atër, kështë që... Nëm vjetë për. Vrapim gjesit është që të mbaj komplet ditën ty sa më arktuse dhe sa më pozitive, kështë që vrapim gjesit është super. Kuq i kuq më përqenë, po dhe të brëndshme të kuqë më përqenë. Po majmë të brëndshme. A i dashurime? Asë një nga ta. Këto ishën përgjigjet e mija të after party të Luanës, shpresoj që t'ju përqenë, isha e vërtet, qëfar kisha për të thënë i thash. Mos haroni subscribe këtu. Ju puqë.